Johnson tek Berisha. Menjëherë një top i humbur nga Dardan Berisha. Mekic niset në kundërsulm, bukur ai top. Berisha. Edhe një top i humbur, mbrojtje e mirë. Edhe një ngulitje. Mala do të ndalet për 3 pikë. Nuk arriti të realizon. Kjo erdhi falë punës së Singleton. Tek Adem Mekic. Bukur ai topi Mekic për Zeqiri. Tashmë 4 minuta nga fillimi i ndeshjes. Mekic deri në fund shkon. Qëllon. Mekic. Bukur tek Ukaj e ka shkelur vijën, është dyshe dhe në Minatori, mbrojtje fantastike e Arti Ajdarit, por jo edhe shumë i koncentruar në sulm. Ronas në roster, gjithsesi është bashkë me skuadrën, duke që ka pësuar një lëndë. Zeqiri i cili nuk arriti të e pranon topin, por e hum topin edhe Berisha teksa Adem Mekic realizon 3-2 nga vija për 3. Vjen depërtimi në anën tjetër. Adem Mekic. Hendon. Nuk arriti të realizon Hendon. Në anën tjetër vjen tentimi për 3 pikë i Rezart Mehmetit, nuk arriti të realizon. Kthehet lufta e Armstead me Jetmir Zeqirin në kosh. Do gjuan për 3 pikë Adem Mekic, tjetër treshe e tij. 31-35 në anën tjetër s'ka përgjigje nga Green. Sarojmë në çerekun e parë, ishte plus 15 ekipi pejan. Mehmeti do tenton edhe një herë realizon. Pak se 3 minuta deri në përfundim të pjesës së parë. Adem Mekic deri në fund e shfrytëzon Huti. Mala nuk shkon pasimi, mbrojtje tjetër e mirë. Mekic e kthen tek Singleton, deri në fund Singleton. Singleton tek Mekic. Shkon pasimi tek Jackson. Marrin 3 lojtarë të Borës topin, teksa Dardan Berisha gjuan për 3. Ti të parë. Në të dytët nuk është i saktë. Fantastike e Singleton. Në anën tjetër asiston për Adem Mekic. Bora në tek Taylor. Edhe njëherë Mekic deri në fund. Adem Mekic reali. Jordan Johnson, lëvizje e bukur e tij, zgjedh vetë shkon deri në fund. E shkurtër gjuajtja. Mekic. Bukur tek Zeqiri që shkon deri në fund. Pika 11. Singleton. Mekic gjen depërtimin deri në fund Adem Mekic. Nuk e ndihmon as tabela, 3 tentime për treshe, nuk qëllon, por as nuk shkoi ai top. Te Green, megjithatë realizon Adem Mekic.